Shtëpia është aty, ku zemra re. Aty ku më presin sy të gëzuar me padurim, çdo herë që kthehem në vendin tim. Largimi është gjithmonë i vështirë, ndaj sigurohem të jem aty në ditët më të rëndësishme për ta. Me EasyPay dhe Ria Money Transfer, unë dërgoj para me tarifat më të lira kudo në Shqipëri. Daja, po ti s'do vish për diklinin time? Nuk mundet vi dot sot, por të kam sjell një surprizë që do të pëlqej shumë. Nuk ka gjë më të bukur se sa të gëzosh njerëzit e tu më të dashur. EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje miqtë mi, mirë se vini në sezonin e ri të vitit të ri 2023 në emisionin me Buqen. Uroj të keni pasur festat të këndshme me familjarët e juaj, keni marrë dhuratat mira, apo jeni knaqur vetëm të jeni së bashku buke krype muhabet. Sot do të fillojmë muhabetin me Buqen. Në studio kam një bisedë shumë pozitive, që ka të bëjë do me thonë me Kosovën, ka të bëj me edukimin e fëmijëve, ka të bëj me neve prindrit, që kemi qef sa më të mirat i kemi për fëmijët gjatë shkollimit të tyre. Për me bisedu diçka më shumë, kam nderin t'ju prezantoj një mike time, një profesioniste nga Kosova, zonjën Briken Krasniqi, që momentalisht është musafire në Britani në Londër. Brikena, shumë faleminderit që erdhe në emision me mu, e ndave pako, po mas pari të uroj vitin e ri me gjitha të mirat. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësia jam ja me qenë sot këtu mysafire bashkë me juve, urime, vit i ri edhe paqit si televizion, vetëm suksese dhe gjitha të mirat në të ardhmen. Televizioni Alb UK TV e ka bot mundshme që ne shqiptarët kudo që jemi, shqiflasit them, se kemi dhe musafir që e flasin gjuhën shqipe, në është shumë më mirë se na që jemi në diaspor apo në Kosovë e Shqipëri. Ta kemi, do më thënë, çdo risi bukur. Unë gjithëherë emisionet i filloj me gjëra pozitive shumë bukra që shqiptarët i bojnë, se me të vërtet kemi talent, kemi tri, kemi qef me kontë partë në diqka. Duke bisedu me ty, pasi që Brikena është një mikë e imja dhe shumë herë kemi folë për edukimin e fëmijëve, ju e keni bë, dhe më thënë, jeni founder of Kids Day, një prej aplikacioneve në telefon, o dhe më thënë në web faqe, që gjdo prind mund të ketë akses për fëmijën e tyre. A më tregon pak se qka është aplikacioni, për qka flitet dhe qka mundesh me bo me ta? Po, faleminderit. Aplikacioni ka ardhur si një ide që gjatë Covidit ne kemi pas shumë vështirësi me komuniku me prindrit. Në Kosovë, krejt komunikimi me prindër bëhet në përmes formave të ndryshme, se cili kopshte ka mënyrën e vetë se si e bën ata. Mirë po, na kemi mendu që është mirë ta kemi një formë profesionale dhe të centralizu me krejt me një vend. Kështu që kemi pas ide me pas një web aplikacion ku të gjitha informacionet rreth fëmijës, rreth zhvillimit fëmijës, si dhe komunikimi me prindër edhe institucioni vetë si institucion parashkollor, qerë dhe kopsht, mundet me e menagju kopshtin dhe me e digitalizu kopshtin. Kështu që në biseda bashkë me të dy co-founders që jemi tretë së bashku, kemi arë direkte ideja që të ndërtojnë një platformë digitale ku krejt ato që ka bëhet në formë fizike brenda kopshtit, ose qertës, ose institucion, apo edhe qëndrime ditore të cilat janë në Kosovë, ato munden me u transferu në formë digitale dhe komunikimi është shumë i mirë, qasja është shumë i drejt për drejt, gjithashtu edhe informacioni është shumë profesional. Në vend se vetëm u muhabetet e dera, mirë ka qenë, mirë ka hangër, mirë ka pikë këto gjana, atëherë ka mundësinë për mes aplikacionit më bu një farë raporti edhe prindi i merë të gjitha në formë digitale dhe i ka një pasqyrë të pastër se qka pëndodhë me fëmine vetë gjatë ditës në kopshtë në qerdhe. Sidomos për këto moshat e vogla,
cu fjalorit une është i mangët dhe nuk kanë mundësi me tregu në shtëpi se si kanë kalu një ditë në qëndrim ditor, atëherë kjo ja u mundëson shumë mirë për shkak se mësuesja raporton, kopshti tregon risit e veta dhe është një trekanç që funksionon jashtëzakonisht shumë mirë. Kështu kemi ardhur te ideja për me ndërtu këtë aplikacion, është web aplikacion momentalisht, mirë po jemi duke punu që në të ardhmen të jetë një aplikacion me të vërtetë. Po më pëlqen shumë i ideja, se unë kërë e kom pas Aurorën më të vogël, të më thonë në kopsht nuk kom pas qasje me ditë se që ka hanë. Se unë kom qef duke ditë se Aurora ka pas probleme, të më thonë a një fëmi që nuk ka hangër gjithë shka, besoj se shumë prinder e din këtë një një njojcion, apo ne nanat e kemi, ku s'ka hangër boksa duhet me funksionu gjatë ditës, ose kom dash me di se a flen, apo ato nuk kanë qenë të mundshme. Si e merë një ju këtë proces për me a dhënë prindrit? Po, aplikacione ka të ndërtuar në mënyrë specifike të ushqyerit, ku institucione edhe me leqë në Kosovë ka obligative me tregu se qka shërben branda kopshtit për fëmit, kështu që në këtë aplikacion mundet më u publiku menuja se qka do të shërbehet atë dit. Këta kemi pa shumë të rëndësishme për shkak që mos të përsëriten gjellat e njëjta, si në kopshtet e në shtëpi. Ne dim që gjellat tradicionali janë pjesë ende e të ushqyerit në institucionet parashkollore, kështu që të mos e kemi gjellën e njëjtë edhe për drekë edhe për darkë. Pastaj prindi mundet me u informu se sa ka qenë sasia e të ushqyerit për se cilën shujt, që e kemi në format të ndryshme, e zgjedh vetë institucione se si dëshiron me e raportu, mundet me qenë gjysmë pjate, pjata e plot, ose me përqindje, ka hangër 10% të pjatës, e ka përfundu pjaten 100%, edhe në këtë mënyrë prindit i shkon notification që e merë se sa ka hangër fëmija në atë shujt dhe gjithashtu qka është shërby në atë shujt. Në këtë mënyrë në qoftë se fëmija nuk është ushqy mirë, atëherë prindi kur e merë prej kopshtit, prej qerdhës, prej institucionit, mundet me e plotësu dietën e fëmijës edhe me plotësu ato me të gjitha vlerat tjera të ushqyese. E dim që fëmijët, sidomos kur e ndryshojnë ambientin, mundin edhe mësë mirë pëlqy fillimisht të risa adaptojnë me ambientin e ri, ose ka disa gjana që nuk ju i pëlqenë prej shijes, kështu që në këtë formë prindi e merë një pasqyre të pastër se si ka qenë kjo pjesa e ushqimit në kopsht. Gjithashtu, ne kemi edhe feature tjetër që është gjumi, ku ne raportuhojmë mundet do me të mësusja ose institucioni administrata me e raportu se kur ka fillu gjumi dhe kur janë zgjunga gjumi. Kështu që se varsisht prej moshës të fëmijëve, është i rëndësishëm me qenë më i gjatë ose më i shkurt periudha kohore të gjumit. Dhe në këtë mënyrë prindi e merë si informacion, se pastaj din se si të atëratoj fëmijën pas dite ose në mbramje, a ka me fjet let apo jo, kështu që edhe në këtë pjesë e kemi mendu se si mundet me u përdor për institucione që mi raportu prindërve. Qka është shumë e mirë, është që kretë bëhet me klikime, nuk ka nevoj raportet e gjata, nuk ka nevoj për letër laps, nuk ka nevoj me imbajt mas vetit gjithmonë, përshkak se për një mësuse në kopsht është jashtëzakonisht shumë punë me i përcjell të gjithë fëmijët që i ka në klasë, me i mbajt me të gjitha detajet dhe me u fokusu në zhvillimin e tyre në të gjitha fushat që janë, sepse na e dim që janë rreth 7 fushat të ndryshme ku fëmijët duhet me vëzhgu dhe me pas se si po zhvillohet në ato fusha, që mësuesja pastaj të bëj gjëra të ndryshme për të plotësuar fushat të ndryshme që t'i stimuloj fëmijët për një zhvillim sa më të mirë. Mosha e hershme është themeli i jetës e një njeriut. Sikur një shtëpi që ka një themel, mosha e hershme është ajo ku baza vendoset për një jetë sa më të shëndetshme, qoftë mentale, qoftë fizike, qoftë akademike, ku fëmijët në varësirë se si investojnë në këtë moshë, ata dhe rritën e talmë. Për këtë arsye, mësusja pastaj me klikime ka mundësi të bëj raport edhe për aktivitetet që zhvillohen brenda në klasë, cilat pika të fushave të ndryshme janë prekur gjatë ati aktiviteti, edhe në këtë formë, do me thonë, mundet me
Jo për raport momental, pa pas nevoj me majtë në mend që me raportu ma vun, dhe kjo i ka eliminu shumë gabime, që mos të bën gabime mes të fmi. Ose po, që mangësi. S'ke mujt me raportu për fmion, dhe në që kanë qenë problemet ose gjanët e mira që i ka ndodhë. Që ka ndodhë, se mundet me ndodhë që deri në fund të ditës ke humbë do një detaj, dhe pasaj kur merë me po një raport, mundet mos me qenë mjaftu shumë i sakt. Kështu që në këtë mënyrë, në që ose kime klikime, e bën aty për aty, edhe prindi e merë një notification aty për aty se që ka pëndodhë. Institucionet parashkollore zhvillojnë jashtëzakonisht shumë aktivitete, edhe nga njëherë mungesa e raporteve u duke sikur zbojnë asgjë. Çfarë kanë bërë gjithë ditën, kanë lujt me lodra dhe kaq. Po të saj po, mendimi është në qerdhe ose në kopsht, janë aty me lujt, me hangër, me flajt edhe u kry muhabeti. Dhe përfundon, mirë po ka ma shumë se kaq, ku edhe të gjitha fushat e zhvillimit janë shumë të rëndësishme që më ju servu fëmive, ku ata do të marrin, absorbojnë sa ma shumë nga ana akademike, dhe kjo pastaj për faktin se nuk është një formë e duhun e raportimit, duket sikur nuk po ndodh fare. Kështu që nëpërmes platformës tonë Kids Day, kjo bëhet në mënyrë shumë profesionale. Gjithashtu edhe administrata ka rolin e vet, ku komunikimi bëhet mes administratës, mësuesës dhe prindit, është një trekanësh i domosdoshëm për me majt një komunikim të mirë në zhvillimin e fëmijëve. Jo në disa detaje shumë të vogla që ka një herë duken të parancishme, po në qoftë se qaj komunikim nuk është bon mirë, në kohën e duhun, atëre e hup efektin edhe mundet me shkaktu edhe të lashet e tjera, kështu që është shumë e rëndësi, se në platformën toni kemi edhe mesajet, ku mësusja mundet me dërgu mesaj prindit, ku prindi mundet milion përosim mësusës, në të njëjtën kohë në qoftë se informata nuk është për asë njënën, mirë po mundet administrata me japat informat, mundet administrata me komuniku gjithashtu, është një trekan shë jashtë zakonisht shumë i mirë që ju mundëson mandej me komuniku në mënyrë sa ma profesionale. Mu shumë po më pëlqen vetëm ideja, se po e paramendoj të me thonë qikën tem në shkollë, nështë asë i prind të ka njëherë i kemi gajlet tona, i kemi obligime tona, por me pas atë sigurin e shpirti që ka shku me një institucion ku e din se zhvillimi i fëmijut qysh po shkon, me të vërtet është diçka jashtëzakonisht e mirë për çdo prind. Ky aplikacion i ndihmon shumë prindërve me u ndje mirë edhe me pas informacion që ka po ndodh edhe me ditë që fëmija të në është sigur dhe mirë. Gjithashtu, kur hynë fëmija në institucion, i shkon prindit një notification që fëmija është prezent. Kështu që edhe në qoftë se familjarë tjerë gjyshja apo familjarë tjerë e dërgojnë fëminu në kopsht, prindje e merë notification, mesajin që fëmija ka arrit në kopsht, apo të kundërtën që fëmija është larguar nga kopshti. Kemi pas rasti kur ka ardhë edhe mami edhe babi me marë fëmijon, dhe kur e ka marë mami, babi nuk e ka ditë se ka qenë rrugës duke ardhë, edhe kur ka ardhë fëmija sështë aty, dhe është një panik për se cilin, wow, mos pahiri ka ndodhë diçka me fëmijë, mirë po në përmes këti aplikacionit, në momentin që fëmija është largu, i shkon mesajit të dy prenderve dhe kështu që eliminohen edhe këto momentet, që tash kur i vendojmë, jonë që sharake, po në momentin kërë ndohë dhe njën, është panik, normal për prindin është panik, po. Edhe për juve. Të përmenit e miqë të mi se në e hynëm direkt në bisedën e Kids Day, po të tregojmë të më thonë pak e së profesionin tënë, unë e disë ti me profesionin profesoresh, për ata është kjo entuziasm, kjo pasion që e ke marrë diçka për sigurimin e fëmijëve. Trego pak e së për ty si briken, të më thonë, si ka arë kjo ideja që ti e ke pasi është shumë e mirë për institucionet e parashkollorëve? Po, unë jam përfshim në edukim të moshave të hershme për gati se 20 vjetë tash. E vërtet që titullin e kom profesoresh, po unë gjithmonë kom preferu edhe i kom pasion fëmijët e moshave të ulta, pavarësisht që muj me punu edhe me student, por kjo ka qenë zgjedhja jem, shkaku që unë thjesht veç e du punën me fëmijët e vegjël, edhe kom udhëheq institucione dhe udhëheq institucione parashkollore, në të kalumin gjithashtu kom dhonë kontribut edhe në për organizatat ndryshme me fëmijët kësaj moshës të hershme. Aplikacioni i erdhi ma shumë si nevoj, pikrish në kohën kur isha duke punu në njërën nga institucionet parashkollore gjatë Covidit, kur komunikimi ishte i pa mundshëm me prinder dhe u komplikoj kje shumë sepse me se cilin prinder
ishte forma ndryshe komunikimit, mediko në përmes Viber, mediko në përmes social media të tjera. A ka nërë fëmit në atë kohë në institucion, apo vetëm keni majtë... Për një periudhë të shkurt kohore nuk kemi pas të drejt, po pastaj me qenë se mosha ishte vogël dhe nuk ishin të afektum shumë nga COVID-i fëmit në moshën 5, pastaj na është leju me vazhdu punën, normalisht që kene me pas shumë... kërkes nga Ministria Arsimit, nga Ministria Shëndetësis, se si duhet të trajtohet, stafi edukativ, stafi mbështetës, fëmijët, mandeni gjithashtu kemi realizu edhe një formë të lojës, për shkak se fëmijët kur kanë hymë brenda, është dashtë i dezinfektojnë këpucët, është dashtë i dezinfektojnë duart, është dashtë të kenë shumë procedura për të hyrë brenda në institucion. Dhe ne si kopsht kemi marrë një bazen, e kemi mbush me dezinfektus, dhe kemi bërë një formë loje, ku fëmijët është dashtë të kalojnë për ato si pengesa, si challenge, që pastaj të kenë të drejt me hyrë brenda. Edhe fëmijët e kanë përjetu me shumë letësi këtë pjesë, se tu e di që ka qenë shumë ngarkesë psikologjike për ta. Jemi mundu që ne si staf me e zhvillu në atë formë që me qenë sa ma e letë dhe ma pranushme për grup moshën e tëne. Pastaj, duke mos pas mundësi me komuniku me prind përshkak se o dëshka ta me prit jashtë, dhe na vetëm me dorzu fëmin ose vetëm me pranu fëmin, filloj kjo ide që kemi nevoj një vend digital ku mundemi këtë gjitha mi pas bashkë. Tash taman me në janar, tash bëjt një vjetës që ne kemi punu edhe që kemi pas i projekt pilot, ndërsa në tetor të vitit kalum e kemi lansu për të gjitha kopshtet e Kosovës, ka pas një interesim jashtëzakonisht të madh. Shumë kopshte kanë fillu tashmë me përdor dhe disa prej tyre tash po na dërgojnë mesazhe të ndryshme që janë të kënaqur me mënyrën se si gjithçka e ka lehtësu. Ne kemi bërë një vlerësim dhe del që një orë totale ja kursen mësuesës në klasë për të përdor për gjana tjera në vend të se të shkruaj dhe të bëj raporte apo të bisedoj të djera me prindër. Jo vetëm kaq, ne planifikojmë që kjo mos jetë vetëm për kopshtet, mundet me qenë edhe për prindër që i kanë dado në shtëpe, po. E që mundet dadoja derisa kujdeset për fëmin me i dërgu mesaje dhe notification të ndryshme, prindje se qka pëndodh me fëmin, a jo nduke lut, a jo nduke fjet, apo qëfar pëndodh. Kështu që është një platformë që ka me uzgjeru shumë ma shumë, se sa vetëm kaq qka është. E ndryshimi është se kjo është platformë në gjuhën Shqipe dhe në gjuhën Angleze, dhe është duke u zhvillu edhe në gjuhë të tjera, së shpeti do të alancojmë edhe në gjuhë Gjermani, besoj, pastaj edhe në gjuhë të tjera. Ideja jonë është që me e bërë të mundshme për këtë do që dëshiron ta përdor, për shkak se me të vërtit është një mjet që e lehtëson jetën, punën, qoftë mësuesës, institucionit, prindërve dhe unë si grua në biznes, dhe duke pa që, sidomos në Kosovë, kryesisht parashkollorët janë me pronare femra në biznes, kam pas ekstra dëshirë që kjo të jetë një mjet për to, për mja u lecu punën dhe biznesin e tyne. Për me bo biznesin e tyne sa ma profesional, edhe që me pas mundësi me bo kopshtin e tyne të digitalizum. Kështu që këto kanë qenë disa arsye dhe qysh kemi ardhëri te ideja. Kur fole për gruan është kënaqësime dhe gju, suksesin e një gruaje në biznes, po gjithashtu ai mendimi se si të përparojnë gra tjera në këtë aspektet kjo letohet puna. Unë vetë me mendova Brikena kur fole për dado, sa ide e mirë. Përshkak se edhe të ne në Britani, kushdo që e ka babysitter apo diçka, unë për shembull du me dalë me shetit, me shoqe, kam takime, nëse e kisha përdor këtë aplikacion, du të kisha ndi shumë a mirë, se kisha di se në gjdo aspekt që ka është të bo që i ka jam. Du më kjo mundet me u përdor si aplikacion edhe të njerës që nuk janë institucione, po mund të kenë... Individuale, po mundet edhe në qoftë se... Edhe që ma mirë që është anglisht edhe shqip. Po, është... Në gjithë ku në botë ku kemi shqip foljes, mund të përdoret. Mundet të përdoret, gjithashtu edhe në gjuhë anglize, ne kemi mendu që në qoftë se është familja me komunitetet të ndryshme, ku dikush fletë anglisht dhe dikush shqip, mandi aplikacionin mundesh me e këthy,
varësisht në cilën gjuhë ndjehesh më mirë, kështu që ka mundësi në të dy gjuhët, edhe do të thonë është me zgjedhje, se cili mundet me zgjedh cilën gjuhë dëshiron me pas për vete dhe i krijt notification gjithçka është e përkthyer në atë gjuhë. Mirë po jemi të, duke punuar që me pas edhe në gjuhë të tjera, në, mendojmë që shumë shpejt do të lancojmë edhe në Shqipëri, Maqedoni, në Malin e Zi, pastaj edhe në Evropë, si edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por anglisht definitivisht është shumë e mirë, pasi që anglishtja është, po thuj se po shumicën e neve ka fillu me u bo gjuhe e parë, gjuha teknike është gjuha angleze, por edhe nëse është gjuha Shqipe, për gjithë ne që jemi, kemi lindë, është në Kosova, Shqipëria, Macedoni, e dim që gjuha Shqipe është gjuha jone para shumë ma letë, nështë e kuptojmë gjuhën Shqipe, po dhe gjuhën angleze, e do mëzdoshme. Po, pa tjetër, edhe besoj që kjo, kur e shërë në gjuhën Shqipe, ta shumë edhe malin për vendin, për kështu që besoj që... Oh, definitivisht, duke me ta të regu, në Britani e kena i nërgjes institucioni, dhe me thonë të mjekësis, ko para disa ditve e kam marrë një letër në gjuhën Shqipe. Unë e këqyrësha letrën edhe nuk besojsha që po, shkam shkru në Shqipë. Hash, unë jam 30 vjetë këtë shtetë, është hira e parë që kam marrë në gjuhën Shqipe, po, një letër, me flamurin shqiptar, që është në gjuhën shqipe, po, për një informat se çka ka me ndodhë gjatë vitit. Po. Kështu që është knacime, po që kemi aplikacion që me të vërtet është i rëndësishëm, është diçka që shumë është e pak. Në Britani përdoret ai aplikacion për fëmijët edhe prindërit, do më thëmë për mes mësusit edhe prindërit, por vetëm gjatë, për procesin e shkollës apo që ka ndodh gjatë ditës në shkollë, ndonim ledhje, nëse ka anullime ditore këto, e kuptoj plotësisht sa ndihem unë mirë kur e marr ato informata ditore. Normal ka njerë bona nervoz se më në të fundit një anullojnë takimet për shka kohës, po, për shka këtë për dion, por duke pase prej fillimi, do më thonë, prej një moshe aqë të vogël, prindi e ka të reatin shpirtnore edhe mundet me vazhdu karjerën, me vazhdu punën e përdiqme, mës me pas atë mundimin o t'i shoka merat e di, kom pa në Kosovë, ndërsa këtu nuk është aplikume, ku ti në institucione mund është me pa me kamera se që ka bojnë, ndërsa në Kosovë, Shqipëri, kom pa. Po, ka institucione që e ofrojnë, mirë po, me legjë të Kosovës nuk është e lejume, sa mirë, se mund shkak se e cenon të privatësin e fëmijut edhe të mësuseve. Na e dim që fëmijët edhe shtrihen për me pushu edhe dhjën disa procedura veshjes edhe përgaditjes që mandej në përmes kamerës edhe se cili person të ketë të drejt me pa gjdo levizje që farë pëndohet brenda klasës, nuk është e lijume, vetëm me kërkes nga gjyqi ka të drejt të jipen këto footage që i bëhen incizimet ose regjistrimet. Për këtë arsye, tash kanë fillu me u vedisu më shumë edhe mos me ofru edhe këtë pjesë. Unë për vete besoj që prindi duhet të ndërtoj besim me institucionin ku e len fëmijën e ti, për shkak që ai ka me kalu një pjesë të madhe të ditës dhe në qoftë se prindi nuk e ka këtë besim ndaj institucionit në fjalë, është më mirë me vendos diku tjetër, diçka tjetër sesa me nejt me atë brengën që si ka me qenë, si ka me shku edhe gjithmonë me një prizëm të dyshimet, për shkak se kopshtet sidomos bëhen familja e dytë e fëmijës. Mësuesja shumë shpesh herë edhe thirret nën, në vend nënës, për shkak se ajo përveç që i ofron edukim, i ofron edhe dashuri dhe kujdes. Për këtë arsye gjithmonë ju bëj edhe kështu thirrje prindërve që kur vizitoni institucionet e ndryshme parashkollore dhe dëshironi me vendos ku është më së miri për fëmijën e juaj, merrni mendime shumë prej rrethit, vizitojeni, merrni mendime prej anëtarëve të familjes që kanë pas përvoja të ndryshme, edhe kur të bëni një vendosje të tillë, duhet mi besu. Në të kundërtën, pastaj është një atmosferë jo e këndshme për fëmijën që të rritet në një atmosferë ku ka dyshime. Kështu që prandaj kamerat nuk i kam menduar. Vjen mirë shumë. Sikur... Se di para shumë viteve, po, kanë qenë një temë shqetësuse, me thonë, kur ti çdo moment e shef fëmijën në hëngër, as hëngër, çka bone, a rrafi dikush, duke mendu gjithmonë të keqen, jo ata se qysh po përballohet edhe po zhvillohet fëmiu
në po, institucion. Po, kjo aplikacion ndihmon shumë këtë aspekt se nuk e cenon të drejtën privatësisë të fëmijëve, për shkak se shumë shpesh rrjetet sociale kanë qenë pika ku janë bërë lajmërimet, janë bërë postime të ndryshme të ditëlindjeve, të festave brenda kopshtit dhe merr shumë informacion rreth fëmijës edhe rreth kopshtit nëpërmes rrjeteve sociale, ndërsa aplikacioni është shumë individuale. Do me thonë, ti e shef vetëm fëmijën tënd dhe ti merr informata për fëmijën tënd që ndodhin brenda klasës, që ti e din që krejt këto kanë ndodhur me bashkëmoshator brenda klasës, por që ti e merr informacionin veç për fëmijën tënd. Kështu që ndihmon edhe e profesionalizon jashtëzakonisht shumë kupshtin edhe besoj që është shumë e mirë për me pas si aplikacion. Një pyetje. Për çka mendon në përvojën tënde 20 vjeçare, a jemi ne shqiptarët shumë mbrojtës ndaj fëmijëve tanë? E te projmë. Nuk isha me thonë që e te projmë, ka ndryshu kultura, prej që na e i referohemi para luftës edhe pas luftës. Qiftet e reja, na e dim se si jemi rritë, në qëfar kushti jemi rritë, edhe pastaj ato mungesat e mdoja që kemi pas në si fmi, mendoj se mundohemi mi kompenzu duke ju ofru fmive tonë gjithë shka. Përveç asaj edhe trendet e fundit tash me teknologji, me kripto, gjithë shka shumë e shpejt, gjithë shka është po. Duke u mundu që fëmijëve t'i ofrojmë të gjitha gjërat në momentin që kërkohet. E mandje kjo pakës ka shkatru durimin, qoftë nga ana e prindërve të kenë durim rreth fëmijëve të tyre që të zhvillohen në të gjitha fazat që duhet, po edhe nga fëmijët që të presin të fitojnë ose të marrin diçka me pak më shumë mund se sa vetëm të kërkojnë dhe ta marrin. Kështu që në këtë aspekt pastaj mendoj që vim deri te pika ku dukemi ekstra mbrojtës, dukemi që po bëjmë më shumë se sa është e nevojshme. Mirë po, mendoj që ne në Kosovë duhemi vetëm me mendu se me dhe hapë më shumë hapsirë fëmijëve me u zhvillu, me pas pak më shumë durim, me u leju, që atyre me kalu në për të gjitha fazat që duhet për një zhvillim të aman të plotë. Brigina, dhe këto e bojmë na prej njëtën gjë. E shumë të më thonë, po flasë për shumicën, ata unë që i njësë, të më thonë që gjithi i një, e di se kemi atë ndjenjen, du t'ja japë këtë fëmijët, se po mungon, e ka shumë ftoftë, e ka shumë dzatë, zbënë me shku me robat ftofta, me të nëzeta, e shumë që nga një herë, të më thonë, shumë herë e te projmë, si në dhurata, shpërblime, që nështë da nuk kanë qenë të merituara, po pse ne kena nisi prend atë nevojen më stalone të këtë keqat në gjenjen e keqe. Po, për mu personalisht, me fëmijët e mi, e kum pa që me fëmijën e parë, unë kretë lodrat që kam kanë mitë marak. Kër kom qenë fëmi, ja kom blejë djallit për me mujtë me lutë edhe une me to, edhe me hekat marakur. Me këtë djallin e dytë, me qenë se i kom kryllojën. Me këta pak ma ndryshe. Po, është e vërtet që e kalumja jone dhe se si na jemi trajtu si fëmi, ka shumë dikem se si i trajtojmë fëmijët tonë. Mirë po edhe trendet ndikojnë, çka po ndodh me botën, me zhvillimet e ndryshme, ndikojnë. Unë që ka kisha sugjeru edhe kisha ja kështu si kërkes prindërve është që me i pavarësu fëmijët sa ma shumë që të mujnë, si do mos në qoftë se vendosin mi dërgu në kopsht. Për shkak se në kopsht, kur fillon fëmiju, a e ka ambientin e ri, mësusën e re, këte shoqet e reja, edhe ka shumë pjesë për të cilat a i duhet të adaptohet. Edhe në qoftë se ka dhe nevoja të tjera fizike të cilat a i nuk mundet mi kryvet, ankthi bëhet më i madh për atë fëmijë. Kështu që nëse ai mundet me i madh dhe i dath këpucët vet, nëse mundet më u vesh me përtheku kopsat ose zinxhir që i duhen për moshën e caktuar, atëra ai ka me qenë më i gatshëm me u përfshi në aktivitetet të ndryshme, për shkak se këto s'kanë me qenë pengesë për këto. Dukën është atë toja shumë të vogla, se na si nana e kemi, prej ta për të këj, kataj se ashtu, sa ma shpejt edhe nuk e japim ko fëmis me e provu vetë, mirë po i kësha sugjeru prindërve që në këtë aspekt me i pavarësu sa ma shumë fëmit, se është për të mirën e fëmis, a i më rrinë me e shiju kopshtin, lojën, aktivitetin, shumë ma shumë, kur është më i pavarën për gjanat e tina personale. Si një profesioniste e fëmijëve të vegjël, të moshave shumë të vogla, do ta bëj një pyetje për përvojën tënde, domethënë mendimin tënd. A mendon se është më mirë fëmiu të jetë
qyshi baby, do më thonë të jetë në institucion të rritët, apo me gjyshen, gjyshin, apo halën, apo antarët e familjes? Shumë shpesh prindrit ma kanë bu këtë pyti kur kanë ardhë me regjistru fëmijët në kopshte, është se cila ani ka të mirat, beneficionet dhe anën negative të vetat. Cila peshon ma mirë? Unë për të vete, ndoshta tash edhe nuk dukem shumë reale shkaku se vi prej prizmës edukatorës edhe anoj ma shumë këtë anë, mirë po nga e shkëfar kom pa më brenda institucionit fëmijë që kanë ardhë në kopsht vitet e fundit ku kanë kalu shumë kohë me gjyshin dhe gjyshin, edhe ata që kanë ardhë ma herët, janë ma të panvarën ata që vinë ma herët në kopsht. Socializimi me bashkëmoshatarët, me të rriturit, është shumë ma javansum. Janë ma të gatshëm për me përballu sfidat edhe ndryshimet, janë ma të pjekun, nëse sa ata që kanë qëndru në shpi me një rreth ma të izolum. Ka dhe prej aty në prindrëve që kanë punu jashtëzakonisht shumë me fëmijën e tyre dhe ti nuk kanë kurfar dallimi në atë aspekt, por në disa raste ka qenë që shkaku se gjysha, sidomos gjyshet, kur e kanë ndjenjen hala ma të theksume ndaj një pit apo mesës, bojnë edhe ma shumë asa tëne, ma ndej kur vishin, kishin shumë probleme u adaptu me rritin e ri, me disë si mos hjel me fëmijët e tjerë në anën sociale, e ma ndej kjo kishte mirë, po me gjithë se është moshe hershme, e më rrinë shumë shpejt, edhe kur dhe që të kyqen, ma ndej në ata vetëm lullizojnë, zhvillohon shumë shpejt. Po është e vërtet që unë për vete nuk preferoj, si do mos fëmijët e moshave të vogla me qenë në ambiente ku janë vetëm me dado, në ambiente të mbylluna, të pa kontrolume, për shkak se ka ma shumë hapsir për gjana që janë jo shumë të këndshme. Mirë po në institucioni ku ka mësuse, ku ka lëvizje, ku ka kamera, ku hynë e dalin prind të ndryshëm, ku përvoja e një prindër i shkëmbejet me përvojnë e prindit tjetër, është shumë ma e sigurt se sa ambjente të mbjullura në shpe. Unë personalisht si prind, në kohën kër është dash me vendos me dërgu aurorën në kapsht, njerë kom kajtë shumë, se kom mendu që se kom nanën, se kom vjehrën, se kom dikon që ndimon, se në ndjas, por shumë ica nuk kemi familjar që mundën me ndimu. Mirë po tash, brikena mujtë me thonë që një prej gjanave matë mira që ka mujtë me ndodhë, mu si prind, të më thonë, e sha, vajza jam sa shumë ka përparu, sa shumë ka mri, se që do ditë ka mësu gjana që unë e s'kisha mujtë me mësu, po të kisha nejtë me ta. Dhe më thëna, dashurinë e kom dhonë, e kom lujtë, shumë të në radheve, kom qenë e lodhën si nanë, nanë, dhe më thënë, me fmitë vogël, është dash me pastru, është dash me gatu, është dash me blisan e tjera, nuk e kom pas mundësin me adhonë një edukem ose diçka që kopshti ka mujtë me adhonë. E tash thëmë, me të vërtet është ide shumë a e mirë. Unë gjithmonë... Për mu personalisht, për përvojën ti me deri tash që ka mu karrite dhe pesho që ka qenë shumë vendim i duhur. Unë gjithmonë ju thëmë nanave që mos më unë gjenë faj, kur nuk kalë mundësimi ofru kërit, së është e pa mundun. Qka unë zakonisht japë si këshil, është që është ma mirë kohë pak, po kualitative, se sa kohë shumë dhe jo kualitative me fëmion. Kështu që në qoftë se fëmiu ka kalu një kohë të mirë në institucionin parashkollor në kopsht dhe nana ka qenë në punë ose çka do që ajo ka dëshiru me bo për pjesën e saj, për jetën e saj, se na si nana kemi edhe jeta tuna, përveç që jemi nana, jemi edhe gra, jemi edhe vajza, jemi edhe qoqe, kemi krejt, po. Shumë epitetet të cilat kemi nevoj dhe na për pjesën tonë që me unë gje mirë. Dhe pastaj, në mas dite, kur të dyja nana dhe fëmijet bashkohen, atëra jo koha kualitative, me kuptim plot, ku i ofrojt fëmijet gjithë vëmendja dhe dashnija është ma e vlefshme ndoshta se sa me pas ne gjithë ditën bashkë dhe mos me pas asë një gjo për me kujtu. Kështu që për ato gjithmonë një thomë nanave që pavarësisht vendosive të nato nuk du të mundin faj se si kanë vendos me bo, mirë po unë gjithmonë besoj që fëmit që shkojnë për institucione parashkollore janë matë pavarun, janë matë social, janë matë pregaditun për gjithdo fas tjetër tjetës që do të akenë. Brigena, në minutat e fundit të emisionit me Buqen, të falenderoj shumë
për që e kënda kohën, se ne di musafirët kur vinë në Londër, qasë shumë ka hapsin me pa, me vizitu, monumentet të ndryshme, familjare, që apë dion, ti e ke gjetë këtë kohë me nda një risi shumë të bukur, që ta nisim këtë vitin e ri me diçka jashtëzakonisht të bukur, që edhe ne sigurisht si në Britani apo kudo qoftë që shqiptarët sot na ndjekin, te kanë atë mundësin të kontaktojnë ty, nëse dojnë ta kenë këtë aplikacion edhe me shfrytëzu në mënyrë sa më të mirë për fëmijën e tyre. Po, mundën Kids Day, me na gjetë qoftë në rrjetet sociale, qoftë në Kids Day @io, ku mundën me shfletu se çka ofrojmë na sakt dhe me na kontaktu, pastaj na japim drejtim të gjitha kërkesave që kanë. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësia jam me që sot këtu me ty, me Buqen. Kalova shumë mirë, u kënaqa, faleminderit për këtë kënaqësi sot. Gjithsesi, Brikena, të faleminderit edhe ty. Të urojmë shëndet. Ky vit i mbart na shkoi kështu me paqe, me këfar bus, muhabet, me folë shlirë, me Buqen. Edhe gjithsesi, personat më të dashur të familjeve tona janë fëmijët, ne si prindër, të gjithë prindrit kemi qef të nisim vitin me shkollë, se tani shkollat kam fillu punë, edhe kemi planin që sigurisht se cile kemi bu planin e dietave, të ushqimit, të punës, gjitha të na shkojnë marë si kurse kjo muhabet që kemi pas me ty, edhe na këdhon energjin ma të bukur pozitive ndojherë. Faleminderit shumë, urime vitiri për të gjithë familjarët edhe për fëmijët, e paqen që shëndet së bashku. Faleminderit shumë. Me që të dashur, ju faleminderit shumë për vëmendje, ju pres në emisionet e radhës së bashku me Buqen. Shtëpia është aty, ku zemra rreh. Aty ku më presin sy të gëzuar me padurim, çdo herë që kthehem në vendin tim. Largimi është gjithmonë i vështirë, ndaj sigurohem të jem aty në ditët më të rëndësishme për ta. Me EasyPay dhe Ria Money Transfer, unë tërgoj para me tarifat më të lira kudo në Shqipëri. Daja, po ti s'do vish për diklinin time? Nuk mundet vi dot sot. Por të kam sjell një surprizë që do të pëlqej shumë. Nuk ka gjë më të bukur se sa të gëzosh njerëzit e tu më të dashur. EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi.